Shëndet e zonë e dozotri, flasë drejt për drejt nga studio Infomagazinës të në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe me ju gjatë minuta në vazhdim këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën dhe do të paralajmërojmë edhe intervistën e sotme në studio. Shkojmë radhë. Qeveria të shtojtë procedojë demarkacion në kufit me malin e zi pa dhënë asnjë arsye tim dhe me mungesën e ministrave të PDK-s. Ai do të procedojë tek pas votimit mocionit të opozitës. LDK thotë se me votimin e demarkacion liberalizimi merret për 90 ditë. Arsye e dështimit, procedimit e demarkacionit ishte mungesa e votave të Lidha Demokratike. Enver Hoxhaj, nën kryetari i PDK-s, tha se qeveria po dështon të merë vendimet më dha dhe nuk përjeshtë mundësine zgjedhje të parakoshme kur foli për zonën B. Qendrimi i Bashkimit Evropian lidhur me zgjedhjet e parakoshme dhe demarkacionin e kufijtë me malin e zi shpaloset sot ekskluzivisht në Infomagazin. Shefja e zyrës BE-s Natalia Apostolova është e ftuar në intervistë në studio. Edicionin e sotëm e nisim me zhvillime që kanë të bëjnë me ekzekutivin kosovar për kundër faktit se paralajmëruesit do të procedojnë çështjen ose përkligjen për demarkacionit të kufijtë me malin e zi për në kuvendin e Kosovës. Qeveria nuk e bëri një gjë të tillë sot në mëngjes për kundër faktit se humblodhën, ndonse pa ministrat e Partisë Demokratike të Kosovës, misioni i cili ishte përcaktuar nuk u kryet deri në fund. Isa Mustafa dhe Kadri Veseli filluan negociatat në praninë ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Greg Delaware, teksa më vonë tek sipas një komunikate të qeverisë së Kosovës u vendos që demarkacioni i kufijtë me malin e zi të shkojë në kuvend pas mocionit duke mos u qartësuar se cila do jetë ajo ditë. Besnik Tajeri ka ndjekur zhvillimet, ai na sill kronikën. Ashtu si që pati paralajmëruar, qeveria Kosovës thirri ta kem të hënën. E këto pike pare rendit e ditës është miratimi projekt ligjit të marveshës e kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Thirrjes i u përgjigjen shumica antarve të qeverisë që vinë nga Lidha Demokratike e Kosovës e Lista Serbe, por jo edhe ata të Partisë Demokratike të cilët munguan. Në qeveri mungon të edhe shefi ekzekutivit Isa Mustafaj, cili qysh rreth orës 9 të mëngjesit, shkoj në takim urgent me kryetarin e parlamentit Kadri Veseli, të cilvi ju bashkangjit më pas të ambasadori Amerikan Greg Delavi. Derisa treshja politike po i vazhdon të bisedimet në një takim hermetikisht të mbyllur për media, erdhi lajmi se me demarkacionin qeveria do të merë tek të mërkurën, atëherë kur Isa Mustafa do duhet të balafaqohet me emocionin e opozitës kundër qeverisë të ti. Qeveritarët që pretendojnë menjëherë pas marrjes së lajmit, teksa qeveria lëshoi komunikat. Pas diskutimeve të partnerve të koalicionit qeverisës PDK-LDK, ku ishin të praneshëm edhe përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u arriti dakordimi që mbledhja kabinetit qeveritar, ku do të shqyrtohet projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes për kufirin shtetëror ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Malit të Zi, të mbahet pas seancës së Kuvendit të Republikës së Kosovës, që do të zhvillohet të mërkurën. Në shpjegim me sipër nga kabineti Isa Mustafës janë të bindur se tash ka ardhur koha që t'i vihet kapaku çështës më të nxehtë politike në Kosovë, demarkacionit sikur që kosovarët të marrin liberalizimin e vizave. Qeveria e Republikës së Kosovës shpreh për kushtimin e saj të plot që në bashkëpunim të ngushtë me partnerët strategjik ndërkombëtar, SBA-t dhe BE-n, të adresojë me prioritet dhe përkushtim të plot çështjen e ratifikimit të kufirit shtetëror me malin e zi, si një prej vendimeve më të rëndësishme për të ardhmen e qytetarëve dhe shtetit të Kosovës. Ndryshe në krejt këto zhvillime politike, gjatë gjithë ditës kanë munguar deklaratët e drejtë për drejta për media të bartësve kryesor të koalicionit, Kadri Veselit të PDK-s dhe Isa Mustafës së LDK-s. Isa Mustafa nuk ka folur, por këtë e kanë bërë zyrtarë tjerë të Lidhës Demokratike të Kosovës. Nëse referohemi qëndrimit të ministrit dhe njëkohësisht zëdhënësit Arban Abrashi, Kosova merë liberalizimin e viza në një periud nga prej 90 ditësh nëse ratifikon e demarkacionin e kufirit me malin e zi. Lidha Demokratike e Kosovës ka zhvilluar me njëherë takim sot, me njëherë posa u bë e ditur se qeveria nuk ka proceduar për në kuvendin e Kosovës demarkacionin e kufirit me malin e zi. Ndjekim detajet nga kronika e Dibrani Strefit. Për takimin që pati paraditën e së hënës, kryeministri i vendit Isa Mustafa me kryeparlamentarin Kadri Veseli, ambasadorin amerikan Greg Delaware e njoftoi partinë e tij pas dite, por i pari i ekzekutivit, një herësh kryetari i LDK-s, nuk deshi të jap detaje për media lidhur me atë se çfarë u bisedua aty.
Kryeministër. Për të dhe për takimin që më pas u zhvillua në hapësirat e LDK-s, foli zëvendësi Arban Abrashi. Ka qenë një takim jo formal i kryetarit me disa prej anëtarëve të kryesisë, thjesht një diskutim për ato se çka ka ndodhur sot paradite, edhe ajo vetë është e njoftuar për publikun, ka pasur një takim mes partnerëve koalicionit në praninë të përfaqësuesve të SBA-ve, ku është diskutuar edhe çështja e demarkacionit. Por ky zyrtar i lartë i LDK-s, që është edhe ministër në qeveri, mohoi të jetë në dienizë pse dështoi mbledhja e qeverisë. Nuk e ditë çështje diskutimeve të brendshme, ajo që ka ditë është që demarkacioni vjet rendite edhe do të kaloj pas të mërkurës. Pas mocionit. Abrashi u shfaq goxha i sigurt se marrveshja për shënimin e kufirit me Malin e Zi do të ratifikohet. Po besoj që i kemi votat. Me rëndësi mu largu vizat edhe qytetarët me udhtu lëshëm pas 90 ditëve. Ndërkohë, grupi parlamentari LDK-s u ka dërguar një ftesë obliguese deputetëve që të marrin pjesë në një takim të martë në ora 11 në zyrat e tij, e ku pritet që prezente të jetë edhe kryeministri Isa Mustafa dhe ambasadori amerikan Greg Dalloway. Por si e përshkruan situatën e fundit të krijuar një nga krijuesit e kauzës së demarkacionit të kufirit me Malin e Zi, deputetit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, njëkohësisht gjeografit Shpejtim Bulli, që e ka folur për kamerën në Klan Kosovës. Ndjekim deklaratën e tij. Mendoj që edhe kjo është një prej atyre që e ceka ma herët. Faktikisht, PDK-ja nuk është interesu me ta votoj demarkacionin vetë, pavarësisht pse procesin deri në këtë situatë ka pru vetë PDK-ja, edhe i shullheqë i saj tash prezidenti Kosovës Hashim Thaçi, dhe edhe kjo dëshmi po tregon që mosardhja në takimin e qeverisë e deputetëve nga radhët e PDK-s po tregon që PDK-ja nuk e ka interesin as të demarkacionit dhe as një çështje tjetër e cila hec në proces drejt normalizimit edhe hijekjes liberalizimit vizave, po hesë në drejtim të zgjedhjeve të reja. Por krejt ndryshe, thot Partia Demokratike e Kosovës, e cila nëpërmjet nën kryetarit, Enver Hoxha shpalosi detajet se çfarë ka ndodhur gjatë ditëve të fundit, gjatë 48 orëve të fundit, kur janë zhvilluar negociata të pandërprera ndërmjet grupeve punuese të kryesuara nga liderët Isa Mustafa dhe Kadri Veseli. Në fakt, është Enver Hoxha i cili ka folur në zonën B, që do të transmitohet sonte me fillim në orën 21. Por ne do të ndjekim sekuenca nga kjo intervistë ku ai flet rreth problemit që ka Lidhja Demokratike e Kosovës me grumbullimin e votave dhe problemi që ka qeveria e Kosovës me marrin e vendimeve të mëdha teksa nuk përjashton mundësin e mbajtjes së zgjedhjeve si zgjidhje në një situatë të krijuar. Ndjekim deklaratat e tij. Qëndrimi jonë gjatë këtyre 24 orëve ose 48 orëve ka qenë që nëse partneri jonë i koalicionit i ka votat që të procesohet për të votuar apo për të ratifikuar në Kuvendin e Kosovës marrëveshja e demarkimit të kufinit mes Kosovës dhe Malit Zi, ne ta bëjmë një gjë të tillë. Prandaj edhe djekim pas takim në nivel të dy kryetarëve dhe në nivel të nën kryetarëve, edhe sot ka pas një takim mes zotit Veseli dhe zotit Mustafa. Dhe ne kemi pas, me thënë drejtën, një bindje që LDK-ja ka votat, do të jem gjendë që ta procesojmë. Por tash është marrë vendimi që prej tetës së tutje mund dërgohet nga qeveria dhe të shohmi pse a do të kenë votat. Duket që ajo se çka i karakterizon këto dy ditë të fundit është një veçori i asaj se çka ka karakterizuar këtë koalicion shumic. Po. Do të thotë mungesa vendimarrjes, do të thotë nëse unë gjeni term kështu të plot i cili përshkruan atë se çfarë po ndodh, është mungesa apo pafuqia për të marrë vendime për qëllime strategjike. Ne kemi menduar që sot si e hane do të jetë një ditë kur do të procesohet në Kuvend të Kosovës në një seancë të jashtëzakonshme dhe të gjithë deputetët tanë kanë qenë të pranishëm në Prishtinë, por partneri i koalicionit ka të pamundur që ta bëjë një gjë të tillë. Dhe në këtë drejtim, duket që kjo javë do të jetë vendimarrëse se ka do të lëviz vendi gjatë kësaj verës. Me që ne mendojmë që do të thotë nëse partnerët e koalicionit, as po flasë të për qeverinë, me që votat sigurohen në kuvend, nuk kanë kapacitet institucional që të përmbushin kërkesa dhe qëllimet e tila, si kurse liberalizimi i vizave, e shtym këtë proces
nga muajin e muaj, nga dita në ditë, shtrohet pyetja e cila është qëllimi i kësaj shumicës parlamentare. Pra kam përshtypjen që mes një çasje tonë që të shtyhet nga dita e ditë, dhe mes asaj që ne si elitë politike duhet të kemë prioritet çështje shtetërore, qëllime strategjike, dhe unë mendoj që liberalizimi i vizave është gjëja më e prekshme, më e rëndësishme, më vitale që kanë qytetarët e Kosovës. Ne mendojmë që vendi duhet të lëvizë me një shpejtësi të re, që duhet ta kemë një start të ri. Por se si do të duket ky start i ri, është për te një pikpamje time si antari kryesisë të PDK-s, me që do ta kem të mërkurën mëngjes, ndoshta një mbledhje të këshillit drejtues, dhe në mbledhje të këshillit drejtues do të marrën vendime të cilat mund t'i japin kohje kësaj javës dhe muajve të ardhshëm. Kisha thënë më dërgu një letër që varianti rezervë është me shkuën zgjedhje, se jeni të pafuqishëm me kryqet. Ndoshta duhet të bëhet tash tutje, varet prej vendimeve që i merr PDK-ja. PDK-ja vendimin do e merr të mërkurën priten shumë zhvillime. Nga ana tjetër, sapo ka ardhur në këto momente një komunikat nga ambasadat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, e cila i bën thirrje përsëri kuvendit të ratifikojë marrëveshjen për shënimin e kufijve me malin e zi. Thotë në komunikat, ne mbesim plotësisht bindur pas shqyrtimit konsiderueshëm nga ekspertët e qeverisë së SBA-s se vija e shënimit të kufijve të caktuar me marrëveshje është shënuar në mënyrë korrekte. Ka ardhur koha tu jepen fund argumente dhe mos pajtimeve që vetëm po e lëndojnë Kosovën, dëmtojnë kredibilitetin e Kosovës jashtë vendit dhe pengojnë mundësinë që qytetarët e Kosovës të udhëtojnë lirshëm. Kjo marrëveshje paraqet shënim të mirë, të saktë dhe të drejtë kufirit ndërmjet të dy vendeve fqinje dhe shumicore, nxisin qeverinë që menjëherë ta dërgojë sërish instrumentin e ratifikimit në kuvendin e Kosovës dhe deputetët ta ratifikojnë atë pa asnjë vonesë. Ka ardhur koha të jepet fund pengesave politike të Republikës Kosovës, ashtu që kuvendi dhe qeveria të fillojnë dhe të shënojnë përparim në çështje tjera etike në të mirë të qytetarëve të Kosovës, duke mos u përmendur mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme si një opsion. Por ne do e marrim përgjigjen nga zonja Apostolova pas pak, kur do jemi këtu në intervistën drejt për së drejti në Infomagazin zonja Lëdë 3. Por në këto momente duket se ka përpjekje tjera të dy palëve për gjetur një opsion ose një zgjidhje për të dalë jashta krizës mbase edhe të gjendet një zgjidhje për ratifikimin e demarkacionit kufijve me malin e zi, por edhe problemeve tjera në të mirë që vendi mos shkojnë në zgjidhje të parakoshme. Lidhem drejt për drejt me nën kryetaren e Lidhës Demokratike të Kosovës, zotin Lutfi Haziri, i cili do na shpalos detajet hollësishme se çfarë po ndodh në negociatat që po zhvillohen ndërmjet të dy partnerëve të koalicionit, po besoj se zotin Haziri e kam në lidhje të drejt për drejt telefonike. Përshëndetje zotin Haziri. Mirëdita nga Gjilani, Kushtrim. Atëherë çfarë po ndodh ndërmjet dy po që e kështu partnerve të koalicionit tashmë kur ka dështuar të shkoj më tutje që është e ratifikimit të demarkacionit ku vilë me malë në zi nga kuvendi për në qeverin e Kosovës dhe Aziri. Cilat janë të rejat, a ka negociata dhe qëfar po bëhet? Falemderit, më lejoni që me pak fjallë ta komentoj atë që dëgjuva edhe nga ministri jashtëm dhe zëvëndskretari për PDK-s, lidhur edhe me procesin e demarkacionit edhe me çështje tjera që kanë qenë zhvillimet të kësaj javës, të kvalifikume si munges vendimarje apo ambient me fuqit vogla në vendimarje, por nuk për të regojnë ku është a i vend që po mungon vendimarja, apo qëli është a i vend ku po mungon vendimarja. A i vend është pikrisht kuvendi Kosovës, i qëli u dheqen nga kryetari për të kësë, nga partneria në koalicionit. Dhe natyrisht kë kvalifikim, po im vazhjavën e dytë është diçka që po zihet politike në Kosovë, nuk dhe të e që është krizë, apo është diçka që Kosovën mund të thellon në një krizë politike, por natyresh aja që e identifikon këtë javë është mocioni i opozitës. është mocioni i opozitës i cili u plëcu me disa deputet opozitës, me disa deputet nga partia demokratike, që janë zëshma, me thonë drejtën, zëshëm edhe kundër koalicionit. Zëri Aziri, ju fajsoni Partinë Demokratike të Kosovës? Që u inkuadruan këtë valë politike, uftuan në faktu, ata uftuan si minoritet që të hynë këtë valë pjesëmarrës mocionit mosbesimit. Do të nënvizu që kjo javë për LDK-n,
me cilën e ja kemi bërë qartë edhe PDK-s, edhe në takimet në kryetarëve, edhe në takim kryetarëve. Kjo javë identifikohet me emocionin e opozitës. Nuk mund proceduralisht, ne nuk mund gatrojmë hapa, nuk jemi të gatshëm gatrojmë hapa. Asnjë proces tjetër nuk është prioritet, pos emocionin e presim që deputet vullneshëm të votojnë mërkurën në radhet, dhe të regojnë qarë që a ka kja qeveri mandatin me ecë, të bora, apo nuk e ka mandat. Zotë Aziri, ju thoni se vendimare është duke munguar tek Partia Demokratike e Kosovës, jo tek subjekti juaj politik, tek Lidha Demokratike e Kosovës. Për asyë, zotë Hoxha e tha se votat mungojnë tek LDK-ja. Votat në kuvend mungojnë për ne, në kuvend vetëm për ratifikimin e marrëveshjes, votat kuvend mungojnë për ditë, për çdo lloj ligji. Ju kujtohet para 10 ditëve, ka thirr, partnerët e tonë kanë thirr publikisht, kanë thonë që deputet duhet të cilën kuvend dhe duhet të punojnë kuvend. Kush është përgjegjësi i menaxhimit votave në kuvend? Kryesia e kuvendit. LDK e ka nën kryetarin e kuvendit dhe e ka kryetarin e grupit parlamentar. Ata janë gatshëm ulë çdo kohë me kryetarin e kuvendit me koordinuar agendat. Në qeveri, nuk ka mungesë vendimore, gjithçka që është planifikuar dhe gjithçka që është pjesë e programit, qeveria ka përballu me sukses dhe asnjëherë nuk ka qenë problem. Unë që ka mungu uniteti LDK-s në votën për ratifikim, por tashmë ne jemi ofër bashkimit votëson, ne kemi konfirmu dhe kemi thonë publikisht iniciativa seriozët dhe deputatëve dhe të kryetarit LDK-s që kë unifikim i grupit LDK-s që anë përbyrë këti procesit. Zotë Aziri, nëse PDK-ja një anshëm e prish koalicionin dhe shkohet në zgjedhje të parakoshme ose të jashtëzakonshme, varësisht nga situata, a do ketë pasoja dhe është LDK-ja gatshme që të shkohet në zgjedhje, si pyetje e fundit? Nëse i kujtohet pika 14 e marrëveshjes të që palët nuk pranojnë në mocione, dhe nuk inicojnë mocione, asë nuk shesin mocione. Dhe po ashtu, ne kemë bisedu dhe për çështje të sa nëse PDK-ja një anshëm vepron ose është e vendimit leadershipit PDK-s, ne nuk kemi çka ndërhyjmë, nuk kemi çka komentojmë veprimin e një anshëm. Iniciativat edhe bisedat e vazhdueshme dhe angazhimet tona ka të bëjë që mos ketë veprimet një anshëm nga asnjë anë, ketë koordinim, ketë biseda, që gjenda në rrugë drejt krimit të ambientit, ku vendimarja nuk mungon Kosovë, nuk do të mungon, sepse nuk ka vetëm ligjin e ratifikimit, faktat që e më e rëndësishëm për shkak liberalizimit viza, pa kemi edhe ligjin për lirit fetare, që shumë e rëndësishëm, kemi edhe ligje tjera që e në listu nga partneret tonë, dhe në vëshëm që të kalurin këtë fazë që Kosova për eqë. Më këthy e mbrapa dhe njerë, LDK-ja ka bo veprim një anshëm në vitin 2010, në raport me partnerin e koalicionit, dhe ne jemi përbal me atë proces politik një kohë, që e dim krejt tashmë që ka kalu. Zotë Aziri, është e gatshme LDK për zgjedhje? Natyresht, nuk mund të apengojmë zgjedhjet, veprimi një anë shumë i PDK-s, e që në vendin jo më lakë se 40 ditë në zgjedhje, por kjo është veprimi një anë shumë, PDK-a nuk duhet më të logarit në rolin e LDK-s, në rolin e LDK-s, PDK-a nuk mund më të logarit në nivel në mirë besim, në raport me LDK-n, sepse ne jemi të qartë për këtë angazhimi, qartësia jonë politike ka të bëjë me nevojën që Kosova të ecë për para mirë në këtë drejtim, dhe nuk ka nevojë të bëjë hendekin e opozitës për shkak kërkesave dhe të presionit opozitar që e kemi tashë dy vite, zotën tashë dy vite gjysh këtë qeveri është përballë me forma ndryshme me këtë ngulfatje dhe zvarritje të opozitës, por neve na vjen keq nëse edhe PDK-ja bjen këtë hendek dhe i bashkangjitet këtij karavanit, por do të jetë çështje e krejtë e vlerësimit tyre të çlirë dhe LDK-ja është komode sa për këtë çështje. Zotë Aziri, faleminderit shumë që ishe me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike për të qartësuar opinionin publik se cili është pozicioni i LDK-s. Ju faleminderit shumë. Uroj që ta kalojmë bashkë shumë shpejt. Shohim se çfarë do bëhet. Studio do jetë e hapur për juve. Zotë Aziri, isha bashkë me Lutfi Azirin, kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ne do shkojmë pastaj me pozicionin e vetëvendosjes, karshi këtij zhvillimi për të kthyer me zonën Natalia Apostolova, shefën e zyres së Bashkimit Evropian për të marrë qendrimin edhe të BE-s, natyrisht mbi situatën më aktuale politike, qëndron edhe më tutje me Infomagazin.
Anulimi i mbledhjes së qeverisë dhe mosdërgimi nga ana e kësaj të fundit të demarkacionit në kuvent nxiti reagimin e menjëhershëm të vetëvendosjes të hënën. Në një konferencë për shtyp, kryetari i lëvizjes Visari Meri tha se Isa Mustafa dhe kabineti i tij duhet të shkarkohen me emocion mosbesimi, sidomos tani kur po insistohet që marrveshja për kufirin me Malin në zi të votohet. Qeveria po e kërcënon Kosovën me demarkacion, ndërkohë që kuvendi do duhet që ta shkarkonte këtë qeveri, edhe në këtë mënyrë edhe ta shkarkoj këtë qeverisin, edhe të shkarkoj gjitha ato të shtime që kanë ndodhur deri tash. Në vazhdim në argumenteve të tip se qeveria duhet rënë, Ymiri ngatroi edhe emrat e liderëve partijak. Në vetëvendosje janë të bindur që pas zhvillimeve të SH-s do të ketë më tepër zëra brenda vet koalicionit qeverisës kundër demarkacionit. Sot flitet pej 15 deri në 20 deputet të koalicionit qeverisës, deputet pro mazhorancës, në kuvend të cilët janë kundër demarkacionit. Vetëvendosje bëri të ditur se protestat do të jenë pjesë e aktiviteteve të kësaj lëvizje kur demarkacioni të dalë në votim. Rikthehem drejt për drejt në studio në Infomagazinës, do marrim edhe perspektivën e Bashkimit Evropian, karshi zhvillimeve të fundit politike, natyrisht kur po flitet për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, por ka edhe zhvillime tjera. Natyrisht çështja e demarkacionit kufirit me Malin e Zi lidhet drejt për së drejti me liberalizimin e vizave për Kosovën, por Bashkimi Evropian ka edhe shumë mesazhe tjera për t'i shpalosur sot nëpërmjet zonjës Natalia Apostolova, që është shefe e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Me zonjën Apostolova do zhvillojmë një intervistë këtu drejt për së drejti në studio në Infomagazinës. Mrs. Apostolova, welcome to Infomagazin. Zonja Apostolova, mirëserdhët në Infomagazin, mirëserdhët në Klan Kosova. Faleminderit. Is you following the situation? Është duke përcjellur BE-ja situatën lidhur me rënien e koalicionit mes LDK-s dhe PDK-s? Natyrisht. BE-ja i përcjell të gjitha zhvillimet politike në Kosovë. Ky është funksioni ynë këtu në Kosovë. Jemi si zyre BE-s, por jemi edhe si zyre përfaqësuesit posaçëm të BE-s këtu. Thashë themet lidhur me zgjedhjet e parakoshme tashmë po shihen në media dhe në hapësirat sociale për një kohë, edhe në publik, natyrisht. Pra, vetëm dua të përsëris atë që kemi thënë tashmë disa herë. Zgjedhjet e parakoshme parimisht nuk janë gjë e mirë. Zgjedhjet e parakoshme në parim ndërprejnë reformat dhe proceset të cilat janë duke u zhvilluar. Por zgjedhjet e parakoshme janë po ashtu edhe instrument demokratik, se cilat demokraci, kuvendi dhe partia mund të zgjedhë se dëshirën ta bëj këtë. Dhe jemi duke e shiku e parë këtë për momentin ku partit janë duke paraqitur mocionin e mosbesimit në kuvend. Pra, të përsërisoj edhe një herë, zgjedhjet e parakoshme janë zgjedhje e mundshme për të shkuar në procesin demokratik në Kosovë, por zgjedhjet e parakoshme në Kosovë për momentin do të ndërpresin reformat të cilat ne po i shikojmë me shqetësim të madh. E dim se sa kohë na është dashur pas zgjedhjeve të kaluara që të krijohet qeveria, kuvendi kishte probleme për të filluar punën e vet, kështu që shqetësimi im është se mos kjo do të ndërprejë procesin reforma. Qeveria sot, zonja Apostolova, nuk ja ka dalë që të dërgoj në kuvend procesin e ratifikimit të demarkacionit të kufirit me Malin e Zi. Si e komentoni ju këtë? Mendoj se fjala ka dështuar, nuk është fjalë e durë, sepse të paktën sa i përket informatave që kemi ne, ky është një proces i cili mund të ndodhë gjatë kësaj jave, pra mund të ketë një takim të qeverisë për të dërguar projekt ligjin në kuvend. Nuk e di se si do të shkojnë gjërat, por sa i përket bashkësisë ndërkombëtare, veçanërisht për mua si përfaqësuese e BE-s, projekt ligji për demarkacionin e kufirit është me rëndësi të jashtëzakonshme, kështu që unë inkurajoj të gjitha palët që ky ligj të miratohet sa më parë që të jetë mundur, madje nesër me kolegun tim amerikan dhe ndoshta edhe me të tjerë, do t'i dëgjojmë të gjitha palët në këtë proces, të shohim cili është qëndrimi i tyre. Kemi caktuar disa takime me grupin parlamentar të LDK-s, me siguri edhe me listën serbe, dhe duam të dëgjojmë nga të tjerë, duam të dëgjojmë nga ta se si është gjendja dhe si mund të ecim përpara. A mund të themi se BE-ja është e përfshirë në procesin e negocimit apo
të gjeti se një mirë kuptimi në mes të partive politike këtu tani, në këtë situatë të tre, unë nuk do të thosha se jemi si negociator, sepse ky nuk është funksionin dhe ne nuk duhet të përzihemi në proceset e brendshme në këtë vend. Por mandati im këtu si përfaqësues special i BE-s dhe natyrisht roli i këtij bashkisë ndërkombëtare këtu është të ndihmoj këtë proces. Kur prania jonë është e çmueshme, natyrisht ne gjithmonë jemi aty. E shihni, kolegët e mi kanë pasur disa takime të premte, unë kam pasur disa takime dhe nesër do të vazhdojmë me këto takime. Zonja Apostolova, a më ndoni se kjo javë është hera apo koha e fundit kur kuvendi i Kosovës duhet të vazhdoj, ti thot po ose jo këti procesi, procesit të ratifikimit demarkacionit të kufijut mes Maldivit e Kosovës. Po, kështu bëjmë thirrje ne, sepse ky proces është vonu për sa kohë, faktikisht është vonu për një 2 vite, si që dini këto lloj kushtesh që janë vënë në mënyrë që Kosova të vazhdoj diskutimet për aneksin, për liberalizim në vizave me BE-n është para kusht me cilën unë përballem çdo ditë. Kudo që të shkoj, në çfarëdo formati, gjithmonë më pyesin për liberalizimin e vizave. Dhe këtu qëndron përgjigja dhe një pjesë shumë e rëndësishme e kësaj zgjidhje për të liberalizimit vizave është në duart e politikanëve. Kur kam marrë këtu e kam thënë shumë qartë. Kur jam pyetur pse po i ndalojmë të rinjtë që të udhtojnë në Evropë, pse po na izoloni, unë nuk kam thënë ne nuk po e bëjmë këtë. Faktikisht janë politikanët ata që kanë qelësin e liberalizimit të vizave. Është demarkacioni kufirit i vetmi kusht për procesin e liberalizimit të vizave? Ka pasur shumë spekulime për atë cilat janë kushtzime tjera. Më lini të them se vitin e kaluar me 5 maj, Komisioni ka propozuar një raport të Këshillit Evropian dhe Parlamentit Evropian duke theksuar se 93 nga 95 kushtet që është dashur të përmbush Kosova janë përmbushur, apo ishin përmbushur. Kemi pasur dy kushte dhe njëra prej tyre luftimi korrupsionit dhe krimit të organizuar në këtë Kosova është duke punuar mirë, domthonë po shohim progres. Presidenti Juncker ka folur me presidentin Thaçi, kryeministri ka folur me komisionarin Avramopoulos dhe të gjithë po përgëzojnë për progresin që është arritur. Ai është proces, duhet të ruhet ai hap, ajo dinamik. Ky parakusht mund të themi se është në rrugë të mbarë dhe mendoj se shtetet anëtare mund të binden se ky tashmë është një proces i cili është duke sjellë rezultate të vërteta, të njëmenta, por kufiri, demarkacioni kufirit është kusht shumë i qartë, po ose jo. Prandaj duhet të zgjidhet çështja e demarkacionit kufirit sa më shpejt që të mundur në mënyrë që ne të jemi në pozitë që ti propozojmë Këshillit të shtetit të marrin vendim. Antarët e qeverisë sot thënë se nëse Kuvendi i Kosovës ratifikon demarkacionin në mes të Kosovës dhe Malit të Zi, Kosova fiton liberalizimin e vizave brenda 90 ditësh. A është e vërtetë kjo? Do të thosha se ky është spekulim, sepse askush nuk mund të zotohet për ndonjë afat të caktuar kohor apo definitiv. Kur Kosova të ketë moshur këto dy kushte, njëri është në rrugë të mbarë, tjetri është votimi po ose jo, atëherë ky propozim prap do t'i prezantohet Këshillit Evropian dhe shteteve anëtare dhe shtetet anëtare duhet të marrin vendim për këtë. Pra nuk mund të them, nuk mund të t'ju them asgjë, sepse askush nuk mund të definojë, përcaktoj se cili do të jetë afati. Pra ka gjasa, zonja Apostolova, kërkoj ndjesë po të ndërpres. Ka gjasa që shtetet anëtare dhe Këshilli të thonë jo, natyrisht. Ajo që kemi bërë ne në anën tonë si komision, si institucionet të BE-s është që të përgatisim një argumentim të mirë për Kosovën. Dhe tani, kjo është në duart e shteteve anëtare për të vendosur se kjo që ka është arritur në të kaluarën me demarkacionin e kufirit, me luftimin e korrupsionit, mund t'i bindë ata se Kosova mund të hyjë në listën e barë të Shengenit. Nëse flasim për këtë proces, dhe si që po shihni, ky proces është i vështirë, procesi komunikimit mes pozitës dhe opozitës në kuvendin e Kosovës. A ka ndonjë gjasë që ky proces të rinegociohet në mes të Kosovës dhe BE-s ndoshta?
Mendoj se kryeministri i cili para dy javësh ishte në Bruxelles dhe pati një takim me komisionarin Avramopoulos, i cili është komisionar për çështjet brendshme, ka marrë përgjigje shumë të qartë. Edhe unë kam qenë pranishëm në atë takim. Faktikisht këto janë kushte të cilat nuk mund të negociohen. Ato duhet të përmbushen. Ne jemi këtu t'ju ndihmojmë juve që t'i përmbushni këto kushte, por nëse fillojmë dhe hymë në rrugën e rinegocimit, kjo nuk kuptojnë se duhet të negociohet me 28 vende anëtare. Pra është e vështirë. Jo, do të thosha është e pamundur. Pra, interesi i Kosovës është që të përmbush sa më parë që tjetë e mundur veprimet e mbetura dhe këtu, ne jemi këtu të mbështesim dhe të paraqesim argumentet para vende anëtare për Kosovën. Pra, kjo është një lloj thirrje fundit nga ju si mike e Kosovës, po, ashtu është. Kosova akoma është si vrimë e zezë e Ballkanit. A mos po tregohet bëja e pa drejt ndaj vendit tonë, zonja Apostolova? Pse mendoni se Kosova është vrimë e zezë? Sepse qytetarët e Kosovës nuk mund të udhtojnë në zonën e Shengenit. Pra po dalim të liberalizimi vizave dhe është ky rrethi i mbyllur ku gjithmonë kthehet çështja e liberalizimit i vizave, të cilin tashmë kemi sqaruar se janë disa kushte të cilat duhet të përmbushen. Më lëni ti përgjigjem pyetjes tënde nga kjo perspektivë që mendoj se është perspektiva e dur. Liberalizimi i vizave është jashtëzakonisht me rëndësi për Kosovën, veçanërisht për të rinjt, dhe më vjen keq, dhe më vjen shumë keq këtyre ditëve për të rinjt. Keni rini brillante, keni 1% të madhe të popullatës që janë të rinjt, dhe këta të rinjt duhet të jenë në gjendje të udhtojnë, ata duhet të jenë në gjendje të përfitojnë nga çdo gjë që ofron bota dhe që ofron Evropa. Por liberalizimi i vizave faktikisht nuk do të sjellë zhvillim më të mirë ekonomik në vend, nuk do të sjellë arsim më të mirë në Kosovë. Ka mundësi. Liberalizimi nuk do të bëj jetën e përditshme të qytetarëve në rrugë ndryshe. Pra, nëse elita politike vërtet dëshiron të bëj këto ndryshime, që është të ndryshoj ekonominë në vend, të ketë mundësi më të mira për punësim dhe perspektivë, atëherë duhet të përqendrohemi në implementimin e instrumente të tjera të cilat u janë lënë në duar. Kjo është marrëveshja e stabilizimit asociimit, i cili jep mundësi fantastike. Pastaj është agjenda e reformës evropiane. Pse nuk po i diskutojmë këto gjëra? Faktikisht mund t'ju them se nga këndvështrimi ynë, për momentin ne do donim të fillojmë një reformë të tërë të sistemit tuaj arsimor. Jemi duke i propozuar qeverisë suaj një reformë e cila do të fillojë nga perspektiva afat mesme dhe afat gjatë. Nuk do tjetë reformë vetëm me stafit apo organizimit të ministrisë, por do të ndryshohet koncepti i vetë arsimit. Nga kjo do të përfitojnë të rinjtë për një periudhë afat gjate. Kjo do të bëj jetën tuaj ekonomike më të gjallë, më shumë mundësi për biznes, dhe të rinjtë kosovarë do t'jenë të interesuar të rinjtë këtu, në vend se vetëm të shikojnë të gjenë mundësi jashtë vendit, po të largohen nga vendi. Ky është mesazhi që dua ta përcjell. Të mos përqendrohemi vetëm në liberalizimin e vizave si një zgjidhje për të gjitha gjërat. Jo, ju keni shumë instrumente në dorë, ju e dini se në Kosovë BE-ja është duke shpërndar përqindjen më të madhe të asistencës ndihmës për kokë banori në tërë botën, nga tërë bota. Pra, kjo pak e asistencës për Kosovën është tepër e madhe, vetëm duhet të zbatohet si duhet. Dhe kjo sjell reforma në ekonomi, sjell reforma në arsim, në administratën publike, pastaj reforma në sistemin shëndetësor, thjesht sjell reforma në çdo sektor, por vetëm duhet të uleni dhe të punoni. Zonja Apostolova, spektri politik yni po merret me demarkacionin që dy apo dy vite e gjysmë, ju thotë se kemi rini të shkelqyshme si kosovar. A nuk kupton kjo se kemi politikan të këqin? Nuk do të komentoj për politikanët e këtij vendi, por mund pajtohem me ju shumë se ju keni një rini të jashtëzakonshme. Këtë mëngjes ju adresoj
Kosova një takimi të të rinjve të Balkanit për ndemur. Dhe mund t'ju them se ideja me cilët ata dolen, dhe fakti se të gjitha ata uleshen për një tryeze, ishte shumë inspiruese. Zonja Apostola, Kosova ka miratuar një rezolut e cila i bën thirrje qeverisë që të ndalë bisedimet me Beogradin deri në lirimin e Zotit Aradina. Si është një perspektivën e dialogut tani që Zoti Aradina është liruar dhe është kthyer në Kosovë? Vërtet, ka qenë bukur brengosëse kur u pëzullua dialogu dhe e kuptoj arsyen, natyrisht. Dialogu është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Është i rëndësishëm jo vetëm për Kosovën, është i rëndësishëm edhe për Serbinë. Faktikisht, dialogu është i vetmi proces politik që i ul të dyja palet në një tryezë. Me lirimin e Zotit Aradina, i shpresoj shumë se tani qeveria, në fakt të dyja palet, do të vendosin që të rifillojnë negociatat. U kemi bërë thirrje për këtë dhe presim shumë shpejt që të rifillojnë këto diskutime, sepse ka aq shumë marrëveshje të cilat duhet të zbatohen. Dhe dialogu vërtet sjell rezultate. Mund të flas për orë të tëra rreth kësaj, sepse kjo është një prej temave që mendoj se duhet të bëhet sa më publike në media. Por me që po flasim për rastin Haradinaj, zonja Apostolo, mund të bëni presim janë mbi Serbinë lidhur me urdhër arrestet në Interpol, që Serbia i përdorë për të bërë presion mbi Kosovën, fatkeqësisht nuk mundem, sepse Interpoli është organizat gjithsesi institucion i pavarur dhe BE-ja nuk mund të ndërhyjë, përzihet në punën e tij. Në fakt, ai bazohet në marrëdhënie bilaterale mes vendeve të ndryshme anëtare të Interpolit. Kjo është një pyetje e cila duhet të bëhet jo të më bëhet mua, por kolegëve ambasadorë nga vende të ndryshme anëtare. Pra, mund të presim në të ardhmen që rastet të tilla, si kur rasti Haradinajt, të përsëriten. Unë shpresoj shumë se së shpejti të gjendet një zgjidhje. A është BE-ja e kënaqur me rezultatet e dialogut tani, 6 vite nga fillimi i këtij procesi? Kosova shpesh thotë se Serbia si ka zbatuar gjitha marrëveshjet, në anën tjetër shoqëria civile, në fakt, KDI-ja në Prishtinë ka thënë se procesi ka qenë më pak transparent se sa ç'është dashur të jetë. Unë do ndaj me ju mendimin tim për këtë. Mendoj se dialogu është jashtëzakonisht i suksesshëm dhe do ju tregoj pse. Në mënyrë që të bëhet vlerësimi se a është i suksesshëm dialogu apo jo, mënyra më e mirë është të shikohet prapa në momentin kur ka filluar ai dialog. Nëse shikojmë atë fazën 2011 apo 2012, dhe të shohim se çka kemi fituar si rezultat i dialogut, kur shikohet veriu në atë kohë. Së pari ka pasur blokada në rrugë, në vendet më të rëndësishme. Pastaj ka pasur roja të urrës, nuk ka pasur liri televizjes. Policia nuk ka qenë fare integruar. Pastaj nuk kemi pasur as fond zhvillimor, i cili tani po gjeneron fonde për zhvillimin e komunave atje, dhe në të njëjtën kohë nuk kemi pasur fare dialog me zyrtarëve të të dyja palëve. Madje as nuk mund të uleshin në një sallë, në një tavolinë. Tani, me punën e madhe të dialogut, keni marrëveshjet të cilat janë zbatuar. Liria e lëvizjes është krijuar bukur mirë, shumë shpejt pres që ura e Mitrovicës do të finalizohet, dhe t'ju them të vërtetën, kjo është një prej anëve apo vendeve, lokacioneve më të mira që kam parë, dhe shpresoj se edhe mediat do të reflektojnë këtë, sepse ne jemi krenar me këtë projekt. Pastaj shihni se policia e Kosovës i ka integruar brenda vetes serbët. Ne shohim edhe projekte që financohen me këtë fondin zhvillimor dhe mai po gjeneron shumë para. Shohim takime të niveleve të larta mes presidentëve, kryeministrave. Shohim thjesht se procesi po evoluon. Pra është me rëndësi jashtëzakonisht madhe që procesi të mos ndërprehet. Prandaj u bëj thirrje të gjitha palëve dhe këtë po e bëjmë vazhdimisht. Ne jemi vetëm fasilitator, lehtësues, ofrojmë
bëjmë forume ku palët mund të takohen. Ky duhet të jetë një proces i cili do të vazhdoj dhe nuk duhet të ndërprehet, sepse është i vetmja gjë që mund të bëhet këtë moment. A prisni, zonja Apostolova, që palët të jenë më transparente në këtë proces? Mendoj se kemi pasur diskutime të fryqme për këtë në parlamentin e Kosovës, por edhe me qeverinë tuaj, dhe është jashtëzakonisht më rëndësi që ata janë dakorduar që të kenë një mënyrë më të hapur dhe më transparente të zhvillimit të dialogut. Kam dëgju nga kryetari i kuvendit se ata janë në proces të organizimit të një komisioni ku do të përfaqësohen të gjitha partit politike dhe ku mandati i dialogut dhe rezultatet e dialogut do të diskutohen në mënyrë të përheshme, sepse kur takojmë opozitën dhe palët tjera, dëgjoj se ata nuk janë në dieni se cilat janë rezultatet e dialogut, çfarë zotime shmer Kosova. Pra është jashtëzakonisht më rëndësishme që të gjitha palët të dinë se për çka janë duke u bërë këtu negociata, dhe këtu po flas edhe për veriun, sepse kur shkoj në veri, për shembull, kur shkoj në Mitrovicën veriun, dëgjoj atje nga njerëzit paknatësi se nuk e dinë se për çka bëhen këto negociata. Këtu u bëj thirrje edhe juve, sepse edhe mediat duhet të marrin pjesë aktive në gjithë këtë. Ju duhet të organizoni më shumë turiza trumbullak diskutime ku të gjithë ne do të vimë, do të sjellim më shumë informata. Zonja Apostolova, po bëjmë shumë turiza trumbullak, shumë intervista, një të tillë jemi duke bërë tani. Por si mund të ndryshojmë ne palët ku zoti Gjurić në Beograd thotë diçka tjetër, ndërsa zoti Mustafa, kryeministri apo ndonjë zyrtar tjetër këtu thotë gjëra të tjera për të njëjtën marrëveshje. Nuk do të komentoj lidhur me atë se çka thon politikanët, por mund t'ju siguroj se dialogu dhe ekipi i dialogut në Bruksel i është çasur kësaj pune shumë me seriozitet, dhe pas çdo rundi të negociatave zëdhënësia e përfaqësuesës së lartë del me deklarata të cilat gjithmonë e paraqesin rëndësinë e atësaj që është arritur dhe rezultatit të negociata apo të dialogut. Zonja Apostolova, a mendoni se reforma në ekipin e dialogut do të ishte më mirë me përfshirë ndoshta të opozitës, që ekipet të jetë më i gjerë? Se që thash më herët, varet nga autoritetet e Kosovës. Ato duhet të vendosin. Ne kemi këshiluar, kemi thënë se kjo është propozim shumë i mirë. Unë jam informuar se në fillim të dialogut ka pasur përfaqësues edhe të partive tjera politike, por pas kësaj thjesht ata e ndërprenë pjesëmarrjen. Do të ishte jashtëzakonisht më rëndësi që të kemi të gjitha ata, të gjitha partitë, palët, të përfaqësuar në mënyrë që ata tua përcjellin publikut të tyre informatat, ndoshta edhe presidentet, apo varet nga palët. Krejt varet nga palët të vendosin. Bëj është vetëm lehtësuese. Nëse të dyja palët të vendosin se duan të ndryshojnë formatin, është në duar të tyre të vendosin për këtë. Zonja Apostolova, si shini përfundimin e dialogut? Si shini rezultatin e dialogut? Apo rezultatin e këti procesi mes Prishtinës dhe Beogradit. Më lini të bëj shumë të qartë. Mandati im këtu nuk është për të bërë parashikime për përfundimin e procesi që ka filluar në vitin 2011 dhe që ka pasur baticat dhe zbaticat e veta. Mandati im është që të ndihmoj Kosovën, që të zbatoj marrëveshjet të cilat janë arritur, dhe mendoj se ekipi im këtu dhe zyra ime janë duke bërë më të mirën e mundshme për të arritur këtë. Shpresoj se më shumë marrëveshje do të zbatohen. Tani jemi duke shikuar çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe, i cili do të jetë diçka jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse ajo do i jep një lloj besimi qytetarëve në veri se ata do të jenë pjesë e strukturës së përgjithshme administrative. Dua të flas pak për rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe raportit me Bashkimin Evropian. Si shihni deklaratat e presidentit Hashim Thaçi dhe kryeministit të Shqipërisë Edi Rama lidhur me bashkimin e mundshëm mes Kosovës dhe Shqipërisë, nëse BE-ja nuk u përgjigjet më mirë këtyre dy vendeve, a mendoni se ky është kërcënim për një alternativë të mundshme? Faktikisht ne kemi bërë një deklaratë pasi këto deklaratë
ato bën publike, përfaqësuesja jonë e lartë po ashtu ka dalë me një deklaratë. Dëgjoni, ne si BE gjithmonë kemi qenë për një proces gjithëpërfshirës në Ballkanin Perëndimor. Ballkani Perëndimor është çështje me rëndësi për ne si rajon. Ballkani Perëndimor është pjesë e, si të them, vijave të jashtme të sigurisë së Evropës. Ne duam të shohim Ballkanin Perëndimor të ecën drejt Evropës sa më shpejt që të jetë e mundur, por secili vend këtu lëviz me dinamikën e vet, sepse ky proces bazohet në merita, por kur keni deklarata të cilat paraqesin apo janë si polemika apo që tregojnë ndër para që procesin ndërhyrje në shtetet fëqinin, natyresht, kjo nuk është sinjal pozitiv, sepse në vend të gjithë përfshirjes kemi një gjuhë të ndarjes, apo një gjuhë që prek ndjeshmërinë e komitetit, kështu që përfaqësuesja e lartë ka bërë një deklaratë lidhur me këtë. Zonja Apostolova, gjykata speciale e drejtësisë për krimet e luftës UÇK-s, thuhet se do të fillojë punën. Cilat janë pritjet e Bashkimit Evropian nga ky proces? Ne të gjithë jemi duke shikuar proceset e ndryshme të cilat priten të ndodhin në muajt të ardhshëm. Kjo është, ajo është një institucion i pavarur, që ka mund të themë se ne presim që ata të përfundojnë gjitha procedurat administrative të cilat duhet të finalizohen, ata janë në rrugë të mbarë, procedurat dhe proceset janë miratuar, të gjithë gjyqtarët janë emëruar, kështu që pres që ata do të fillojnë funksionimin sa më herë, sa më shpejt që të jetë mundur, por është në duart të tyre, sepse janë institucion i pavarur dhe ne nuk mund të bëjmë kurfar të rësni e mbita. Apo ndoshta të ndihmoni? Jo, nuk mundemi, sepse ajo është gjykatë. Këtu duhet të jemi shumë të qartë dhe ne respektojmë shumë pavarësinë e gjysorit, pra që ka mund të bëjmë është të ndihmojmë nëse në kërkohet. Për momentin nuk në është kërkuar të bëjmë asgjë për këtë, pra varet nga ta të vendosin se kur dhe si do të fillojnë se funksionuari. Zonja Apostolova, ka shumë njerëz këtu, shumë politikanë të cilat janë kundër kësaj gjykate speciale për krimet e supozuara të luftës nga UÇK-ja. A është kjo drejt ndaj Kosovës? Si e komentoni kundërshtimin në këtë mënyrë të atyre që janë kundër këtij procesi? Në këto ekipe, në këto gjëra të ndjeshme, gjithmonë ka mbështetës dhe ka kundërshtues. Më lejoni të përgjigjem pyetjes suaj në këtë mënyrë. Këtu bëhet fjalë për krime të luftës, bëhet fjalë për çështje shumë të ndjeshme. Flasim për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Unë jam nga ky rajon, unë jam bullgare. E di shumë mirë historinë e këtij rajoni. Rajoni ka kaluar nëpër kohra të tmerrshme, ka kaluar nëpër luftra, ka shumë familje. Faktikisht pothuaj secila familje ka dikë që ka humbur apo është dëmtuar në këtë luftë. Ka shumë plagë të cilat duhet të shërohen. Derisa të shërohen këto plagë dhe derisa të ketë falje, gjithmonë do ketë njerëz, disa do të mbështesin, disa do të kundërshtojnë këto lloj temash dhe çështjesh. Por mund t'ju them se pa falje nuk mund të ecim tutje dhe pa pasur drejtësi nuk mund të ecim tutje. Unë kam besim shumë të madhë në tek të rinjtë, sepse kemi nevoj një gjenerat të rinjtë e cila duhet të jetë lokomotiv që të qoj vendin për para dhe në një farë mënyrë që të mos jetë aqë shumë në presionin e këtyre plagëve të të mershme të së kaluarës. Zonja Apostolova, nesër është dita e Evropës, cilë është mesazhi juaj. Jam e kënaqur që më në funde përmend
vende këtë. Cili është mesazhi juaj për qytetarët e Kosovës? Ata kanë ditë të lirë, edhe institucionet e kanë ditë të lirë ditën e nesërme. Po, është ditë e lirë edhe në Bruxelles dhe në tërë bashkimin Europian, por është ditë e lirë apo festë për të festuar dhe dua tani të përcjell mesazhin se data 9 maj për ne është ditë shumë e rëndësishme sepse ne i kremtojmë vlerat tona evropiane. Kremtojmë stabilitetin, paqen, të drejtat e njeriut, pastaj krijimin e gjitha këtyre që janë vlerësuar lart nga baballarët e BE-s. Ne po kalojmë në për momente të vështira në Kosovë dhe të jemi sinqert, sot mëngjes mendova se cili do të jetë mesazhi im nesër që do t'ju përcjellë qytetarëve të Kosovës, sepse është vështirë të flasësh për diçka që është larg në një vend i cili për momentin është duke kaluar në për këto telashe të them ashtu politike. Mesazhi im dhe me siguri do ta dëgjoni edhe nesër i dedikohet dhe i drejtohet të rinjve. Është jashtëzakonisht me rëndësi që rinia apo që të përkujdesemi për rinin e këti vendi, si që thash rinia para qëtë 70% e populatës. Rinia nuk është, të them, kështu e prishur, apo nuk është e prekur aq shumë nga këto tema dhe plagë të skaluash, të përqendrohemi të gjithë që të ndihmojmë rinin në mënyrë që ata të përfitojnë nga jo që mund të ofrojë Evropa. Dhe nëse rinia përfiton nga gjithë këto që ne i ofrojmë, ju do të keni vendimarës shumë më të përgaditur politikanë të cilët do të bëjnë Kosovën ashtu si e dëshironë rinia. Zonja Apostolova, faleminderit shumë për kohën tuaj, edhe ne do të festojmë ditën e Evropës nesër si Kosovar, natyrisht me gjithë teleshikuesit, me gjithë qytetarët e Kosovës. Faleminderit shumë që më ftuat dhe ju lutem në u bashkan gjithë në aktivitetet kulturore dhe sportive, që të gjitha që i dedikohen ditës Evropës. Pra, ju bëni thirrje gjithë teleshikuesve, gjithë kosovarve. Po, faleminderit edhe një herë që ishit pjesë e infomagazinës. Zonja Zotëri isha bashkë me zonjën Natalia Apostolova, shefën e zyres e bashkimit evropian, këtu në Prishtinën, me cilën diskutuam një sër çështje që tangoi realitetin politik dhe jo vetëm në Kosovë këtu, kur jemi një ditë para ditës së Evropës dhe kur spektri politik kosovar ka gjithë shumë probleme për zgjidhur në plan parë demarkacionin të kufilmi malnezi. Spote publicitare, rikthehem pas pak me zhvillimet të tjera, që ndroni edhe më tuti me Infomagazin. Për pak qaste do bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë zonja dhe zotri me gazetarin Dibrani Strevi, i cili po përcjell nga afër zhvillimet tek shënimi i 17-vjetorit të themelimit të Aleancës për Armërinë e Kosovës, fakt ku në këto momente pritet që Ramush Haradinaj të zhvilloj fjalimin e tij, posa të ma bëjmë me dije regjia, do bëjmë lidhjen me gazetarin Eklan Kosovës që po përcjell zhvillimet nga afër. Kur jemi tek lajme tjera, është kryetari PS Gazmend Muhaxheri, për cilin sot është raportuar se është dhënë hetime për keqpërdorim të detyrës zyrtare bashkë me persona të tjerë, fillimisht nga mediat u raportua se është ngritur një akt akuz, por megjithatë më vonë nga prokuroria është konfirmuar se bëhet fjalë për hetime duke mos u dhënë sqarime të mëtutjeshme. Duke se kam Dibrani Strefi në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Dibran, përshëndetje. Përshëndetje Kushtrim, për paraqitim të me këtë lidhje telefonike për hotelit e Meralës në Lëviz, ku Aleanca për Armërinë e Kosovës për shënon 17 vjetorin në saj, sa po ka filluar fjalimi Ramush Haradinaj, të në kam në tjesë të këti fjalimi të ti të cilin e ka përshëndruar në të gjitha dështërsit në të zilat për balavachohet Kosova në nënko që aj në koncept kryesore ka futur atë që aj e quan Kosova në shtetë. Si mbas ti në fjalimin që unë e kam përpara dhe të cilin aj po e lexon para simpatizantëve të AK-s është se Kosova është në fakt e korruptuar, sot është në fakt e korruptuar, më shumë e korruptuar se ka qenë prej në kohën e Unmikut, se Serbia është më e pranishme në Kosovë sot se para 10 apo 10 vitesh, e kështu me radhë ka listuar problemet e mëdha të cilat janë në fushën e arsimit, fushën e shëndetësisë, fushën e korrupsionit dhe sundimit të ligjit në përgjithësi. Ndërkohë që para prakisht një fjalim ka mbajtur edhe ish ambasadori William Walker, i cili e ka shmuar lartë dhe primin dhe mëtarin e Ramush Haradinaj, ndërkohë që ai ka
treguar edhe për një projekt të cilin ajo duke punuar që ti bëj bashkë të gjithë shqiptarët pa dallim empatie dhe për të cilët duke punonin për interesa vetëm shqiptarëve dhe të cilët e gjithëshën në një aliancë më të ngushtë. Kushtrim? Po, Dibran, është folur me që e ke para vetës fjalimin e Zotit Haradina dhe me që ende nuk e ka lexuar, a i jep për rëndësi çështjes së demarkacionit ku vit me malin e zi dhe cila është thirrja e tij në një situatë kur po flasim dhe kur jemi afër zgjedhjeve të parakoshme nëse i referohemi palëve dhe qendrimeve? Në fakt kushtrim çështja demarkacionit me malin e zi, unë e lexova po faktin e tërësi këtë fjalimin e Ramush Haradina që është duke mbajtur tutje që çështja demarkacionit në fakt nuk përmendet po thuajse askund dhe nuk i kushtohet ndonjë vëmendje e veçantë kësaj pike në fjalimin e tij të cilin po e mbajnë para simpatizantëve të Aleancës për Armërinë e Kosovës. Po lexoj vetëm paragrafin e fundit në të cilin Ramush Haradina i shpreh se thotë dhe sot pyetja ime e vetëm për ju që jeni këtu dhe për qytetarët e Kosovës është kudo që janë, është aty ndalen. E ka fjalën se këta që janë në qeveri, do thotë ajo referohet një këtë qeveritje të PDK-s dhe LDK-s në këtë rast, por nuk përmendet çështja e demarkacionit të kufirit në malin e zi. Dibran, nuk po të marr më shumë kohë, me siguri do e sjellësh këtu në ekranin e Klan Kosovës gjithë atmosferën tek shënimi i 17 vjetorit të themelimit të aleancës për ardhmërinë e Kosovës në lajmet. E sot me orës 20 dhe natyrisht edhe në web faqen zyrtare klankosova.tv. Krejt për fund, zgjedhjet në Francë, Emmanuel Macron është presidenti i ri i zgjedhur nga francezët. U bë presidenti më i ri i zgjedhur në Francë. 39-vjeçari Emmanuel Macron poshti të djelën në balotazh kundër kandidatën e tij nga ekstremi djathtë Marine Le Pen. 65.5% e votuesve francez mbështetën Macron, kështu duke e mposhtur bindshëm Le Pen, e cila mori 35.5% të votave. E pas fitores së bindshme, presidenti i ri u drejtua masës, duke premtuar se do të udhëheq me besnikri e dashuri. Je vous servirai avec humilité. Do të ju shërbej me parolësi, me forcë. Do të ju shërbej duke mbetur deri në fund me principet e Republikës, lirinë, barazinë e vllazërinë. Do të ju shërbej me besnikrinë, besimin që ju më dhatë mua. Do të ju shërbej me dashuri. Macron u urua përmes telefonit nga kundërkandidatja Marine Le Pen. Kryetarja e Frontit Nacional falenderoi votuesit që e quan në rundin e dytë të zgjedhjeve. Ajo pati një thirrje për francezët. Ju bëj thirrje të gjithë patriotëve të na bashkohen të vendosim si parti për luftën politike që po fillon sonte. Muajt në vazhdim Franca do të ketë nevojë për ju më shumë se kur. Rënoft Republika, rënoft Franca. Ish-ministri i ekonomisë është pro-evropian, ndryshe nga rivalja e tij, e cila kishte thënë se Franca do të largohet nga Bashkimi Evropian. Pjesëmarrja në zgjedhje të dielën ishte më e ulët se ajo më 23 prill. Faleminderit që na ndoqët. Mirëmbëjtje.